Një aksident të shënuar në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme në afërsi të kryqëzimit të Patokut në Laç. Bëhet me dije se janë përplasur dy automjete dhe njëra prej tyre ka përfunduar më pas në kanal. Si pasojë e këtij aksidenti, ka mbetur i lënduar drejtuesi i mjetit që ka përfunduar në kanal. Policia ka mbërritur menjëherë në vendin e ngjarjes dhe po heton për zbardhjen e rrethanave të këtij aksidenti.